Arestohen katër aktivistë shoqatës Ilirikum Libertas në hyrje të Tetovës. Ata janë arrestuar duke vizatuar grafite me përmbajtje kombëtare edhe atë hartën e Shqipërisë etnike. Policia ka ndalur në gjysmë aktivitetin e shoqatës për mbrojtjen dhe afirmimin e identitetit kombëtar Ilirikum Libertas dhe ka shoqëruar në stacionin policor aktivistët. Në vendin e ngjarjes më njëherë kanë arritur edhe inspektor të policisë dhe një patrullë policisë, të cilët antarëve të shoqatës u morën të gjitha ngjyrat dhe materialet dhe i dërguan në stacionin policor të Tetovës për t'i marrë në pyetje. Rastin e kanë konfirmuar edhe në policinë e Tetovës. Zëdhënësi i policisë Marjan Josifovski tha se katër aktivistët e Ilirikumit janë hasur nga një patrullë policisë dhe janë shoqëruar nga ana e tyre, duke ndërprer kështu aktivitetin e tyre. Sipas policisë, ata janë vretur duke shkruar grafite kontraverse me përmbajtje të një shteti të madh në hyrjet e Tetovës nga Shkupi afër objektit të monopolit. Policia e Tetovës ka arrestuar kryetarin Valon Kurtishi, Rinorin, Petritin dhe Taulantin, që të gjithë të moshës nga 23 deri në 33 vjeç.